Mirëmbrëma në Top Story. Siç është lajmëruar gjatë ditës në Top Channel, Top Story sotëm nis me Olta Gjaçkën. Diskutuar, stër diskutuar, anatemuar, denoncuar, marrë përgjegjësi, folur shumë pak në publik sa i përket çështjes për të cilën Olta Gjaçka sot ka një barr të vetën politike dhe sigurisht dhe reflektimet siç i paraqiti edhe në një fjalë krejt ndryshe në parlament sot, reflektimet e saj mbi politikën ndoshta, gjëra për të cilat unë do ta nis kështu diskutimin dhe besoj që do të kem sonte, duke i thënë unë në parantezë dhe duke ju a thënë dhe juve po ashtu, një intervistë sa për personin politik, për individin politik, për gruan në politik, së është dhe kjo një dimension, edhe për politikanen që në 4 vite, në 4 mandate si deputete dhe në 2 herë ministre, në fakt ka krijuar një eksperiencë politike dhe balanca midis heshtjes dhe të thënit të gjërave në publik është një pjesë e eksperiencës saj me të cilën unë do ta pyes sot pse ka vendosur të flas tani, pse nuk ka folur më gjatë më përpara dhe si qëndrojnë të gjitha çështjet për të cilat opozita sot i binte tryezave dhe anatemonte me bërtitje dhe me forcë që po bëhej një shkelje e kushtetutës. Mirëmbrëma Olta Gjaçka. Mirëmbrëma. Kam kënaqësi që të kam në studio dhe unë do përpiqem që ti vjen direkt nga seanca e parlamentit. Unë do përpiqem që të kemi një diskutim midis njeriu, qasjes jo vetëm formale të kësaj dosje e cilat ka vendosur në një situatë dhe në një dritë që ka disa përgjegjësi padyshim. Ke thënë sot në parlament ka menduar edhe të lë mandatin. Ka pasur një qasë që ke thënë që kur mos u bëftë ky hotel. Kur e ke menduar që mund të lësh mandatin? Në fakt, puna si ministre ka qënë relativisht e gjatë. Në fakt, kanë qënë tre poste ministrore, ka qënë dhe Ministria Mirëqenie Sociale, po për një periudhë shumë të shkurtër. Kam qënë ministre mbrojtjes dhe ministre e jashme, gjithë e gjithë bënë thuese 7 vjetë. Kështu që mbas një eksperience kaq të gjatë veçanërisht në ekzekutiv, mendoj që është e përligjur që të kesh një moment reflektimi. Me thënë drejtën, për mua politika ka qenë pasion, jam studente e politikës, ka qenë pasion, e kam konsideruar gjithmonë artin e të bërit gjërave të mundura. Dhe kohët e fundit, përballur me një lumë shpifjesh dhe akuzash, me thënë të drejtën, e kam rikonsideruar shijen e këtij profesioni, por edhe të këtij pasioni. Nuk kam folur, është e vërtetë që nuk kam folur, nuk kam dashur të prononcohem sepse kam respektuar institucionet e para pikësparin, nuk kam menduar se një çështje e tillë që do ta ndaj edhe me ju, pse në këndvështrimin tim ka qenë një tullumbace, një histori e fryer artificialisht për interesin politik të ditës, për protagonizmin e disave. Por edhe sepse kam dashur institucionet, gjykatën kushtetuese apo procesin parlamentar të finalizohej pa ndikimin tim, pa ndërhyrjet e mia, duke vlerësuar se gjithë secili do të kuptonte, do të vlerësonte dhe do të vepronte në vullnetin e tij të lirë. Opozita ka shumë kohë që akuzon se jam në papajtueshmëri mandati dhe se majoranca po më mbron, po më mban fort për të mos shkuar në gjykatë kushtetuese. Për një çështje e cila unë mendoj që nuk është çështje. Ta dekriptojmë pak çështjen? Patjetër. Të flas pak me gjuhën e qytetarëve të thjeshtë, të cilët me të drejtë sipas meje. E gjykojnë politikën si arena atyre të cilët bëjnë konflikte për njëri tjetrin dhe interesat i kanë të plotësuar. Në një farë mënyrë kush do mund të thoshte, po ç'sh nevojë kishte Olta Gjaçka të bënte edhe këtë investitorin strategjik? Akoma nuk u ngopon, mund të thonin disa. Dhe i kanë thënë disa në për komente. Olt, ore, keni kaq vite pushtet, keni kaq vite që keni pushtet politik përveç se ministror, edhe kjo ju duhet, burri është investitor, keni marrë pjesë të dy në politik, pse duhej edhe kjo? Ka pasur një moment në cilin ti ke thënë që shmu desh ose qna u desh të futeshim në kanale formale për të aplikuar për një investitor strategjik, sepse në fund të ditës sot ty të shkëthyër në një dhimbje koke. Po e marrë këtë, si kur të dyja jemi duke folur, si dy njerës për te gjitha palve dhe për te gjitha çështjeve që janë politike. Gjohën, sinqerisht, ty të falenderoj që ma bën këtë pyetje, se në fakt,
me opozitën, me akuzatorët e mi, nuk e kemi bërë ndonjëherë këtë diskutim, pa çka se unë jam vënë gjithmonë dispozicion, qoftë përgjigjeve të akuzave tyre, qoftë të transparencës të opinionit publik edhe atyre që më kanë mbështetur dhe më kanë votuar, por edhe të institucioneve drejtësisë, edhe gjykatës kushtetuese. Por të falenderoj shumë që ma jep këtë mundësinë, sepse ky debat nuk është e zauruar asnjëherë dhe unë besoj që kam bërë një gabim shumë të madh që duke i rezistuar tendencës për të folur para kohe në vlerësimin tim, kam lejuar që të majiset një histori që në fakt nuk është as pak ashtu siç e tregojnë. Patjetër që ka pasur një moment kur kam menduar po çna është dashur ky status i investitorit strategjik. Mm-hmm. Kur ka qenë ky moment? Po saqërisht për shkak të kësaj zhurme dhe të këtyre akuzave drejtuar kundër meje. Por statusi i investitorit strategjik e nderuar nuk është absolutisht asnjë masë preferenciale dhe asnjë favor i bërë nga qeveria ndaj biznesit të bashkëshortit tim dhe aq më pak ndaj meje si dikur antare qeverisë, sot si deputete e kuvendit. Statusi i investitorit strategjik është thjesht një stimul që qeveria ua bën ekselentëve, ekselencës për të investuar, për të çuar kursimet e tyre, për të çuar investimet e tyre, për të çuar energjitë e tyre drejt sektorëve prioritar të ekonomisë, të cilët prodhojnë ekonomi. Patjetër. Në rastin e investimit tuaj, që do të thotë, Birn ka bërë një shkrim, ka bërë një investigim dhe patjetër në media është shfaqur vendimi i KIS-it, pra i Komitetit për Investime Strategjike, në cilat aty është shkruar që në aplikim kompania e bashortit tuaj ka kërkuar një prona të jetë prioritet në azhurnimin dhe në daljen e pronësisë, ka kërkuar që OSHE-ja të lidh elektricitetin, ka kërkuar që qeverisja vendore brenda 15 ditëve ta ketë prioritet këtë investim dhe të asistoj në 1 2 3 sikur vetëm për këto element, për asistencën ndaj pronës, për infrastrukturën energjetike, por elementë të tjerë të regulimit infrastrukturor, nuk quhen këto, as njëra nga këto nuk quhen benefite dhe quhen ekselenca, quhen stimul? Pse janë këto benefite për një biznes i cili investon në një fush strategjike, ose në një sektor prioritar të ekonomisë? Pse duhet përfshire dhe bashkëshorti im dhe nuk ka në jurisprudencën e gjykatës kushtetuese absolutisht as një vendim që përjashton familjarët e deputetëve apo të ministrave që të mund të merren me biznes, sepse jetojmë në një shoqëri kapitaliste, në një ekonomi tregu, nuk jemi më në socializëm e në komunizëm, nuk ka absolutisht asnjë ndales që familjarët merren me biznes